Gjuetia e peshkut në liçenet ulës dhe Shkopet do të ndalohet rreptësisht nga data 25 prill deri në datën 25 maj 2021. Këtë vit ky afat është shtyrë afro 10 ditë për shkak të kushteve atmosferike që sipas specialistëve ende nuk janë të favorshme për shtimin natyral të peshkut. Kryetari i organizatës së menaxhimit të peshkimit ulës, Gjon Rica, thotë se ky vendim është më së drejtë dhe se vlen për të gjithë peshkatarët apo grupet e peshkatarëve, qofshin apo jo të licencuar. Periudha e gjuetis ndalohet nga data 25 prill deri në fund të majit. Të gjithë peshkatarët, edhe ato që nuk janë peshkatar, kushdo që të kapet në gjuetit të paligjshme, se quhet e paligjshme në periudhën e ndalimit të shtimit peshkut në liçenin e Ulzës edhe të Shkopetit. Pra, du ta majnë men që është data 25 prill 25 maj. Gjatë kësaj periudhe, Rica tha se do të zhvillohen kontrole të shumta në çdo orar edhe kush të konstatohet duke kryer veprimtarinë e gjuetisë do të ndëshkohet sipas dispozitave ligjore në fuqi. Ne i kemi të organizuar nga inspektori i peshkimit edhe nga organizata e peshkimit. Do të bëhen edhe natën, edhe ditën dhe të gjithë persona që të kapet do të përgjigjen para ligjit. Është njësoj si kur do prekish një mall në magazin, sepse shtimi i peshkut do thot të ketë peshk në qeni ullëzës. Dhe të gjithë personat, jo vetëm këto të lishën sumit, po edhe ata që duen të bënë një shkelje, të menon mirë se nuk falen ma. Pra, ndeshkimit të qetë shumë i rrept. Organizata e menaxhimit të peshkimit ulës dhe Inspektorati Kombëtar i Peshkimit e institucionet e tjera bashkëpunuese u kërkojnë gjuetarëve që jo vetëm të ndalojnë gjuetinë e peshkut në këtë periudhë, por edhe të denoncojnë çdo rast që konstatojnë organet kompetente.